Meqense e përmendët Milorad Dodik, ka deklaruar se nëse Asambleja e Organizatës së Kombeve të Bashkuara vendos për Serbinë një vend genocidial, automatikisht ata do bëjnë çmos për shkëputjen një herë për gjithmonë nga Bosnja. Një hap i tillë, sa real është edhe sa balanca do të prishte në këtë Ballkan kaq shumë të trazuar? Ata natyrisht se dojnë shkëputjen dhe poponojnë vazhdimësi dhe mendojnë se do të vjen koha dhe atë kohë do të asjell Putini me avantajet e veta ushtarake në Ukrajinë, por edhe në presionet e mëdha ndërkombëtare cilat ajo po përpiqet që ti detyron ose ti të detyron në defanziv diplomatike Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe botën perëndimore. Mirë po, Daytoni është një marrëveshje cila garantohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe fuqi tjera të mëdha, dhe unë me besoj se nuk do të pranon bota perëndimore që dhe sidomos NATO dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por komplet bota demokratike nuk do të pranon një ndarje e tillë cila është aspirat e forcave ekspansioniste dhe radikale serbe. Shqeqani, metodat bashkohore të influences ruse në rajon, në botën serbe përpiqet të nxisë në vazhdimësi aspiratat separatiste në të serbë të Bosnës, nxit në vazhdimësi aspiratat të krenarin serbe, por edhe propagandon aleancat e vjetra dhe vlazërin e qelik të botës serbe me botën ruse, dhe kështu përpiqet që të nxisin ata për veprime destruktive dhe në raport me Kosovën. Këtu duhet me pas parasysh të bota përëndimore për fatë mirë i ka parasysh dhe i ka këto informacione për veprimtarit subverzive ruse në drejtim të prishjes e rendit dhe qetësisë edhe rajonale dhe botërore, dhe kanë ndërmarrë masat e nevojshme preventive me qëllim të parandalimit të këtyre konflikteve. Ju dini që para disa kohë dhe në vazhdimësi janë marrë vendime nga fuqitë e mëdha për shtimin e prezencës e tyre ushtarake në Kosovë, por jo vetëm Kosovë, por edhe në Bosnë, si mas adekuate me cila do të parandalon të eskalimin e qëfar do konflikti ose ndezin e qëfar do konflikti të re në Ballkanin përëndimorë.